Ka vite që të gjitha shërbimet i kryen në komunën e Fushë-Kosovës, por Nezhmedin Recepi vetëm këtë vit e kuptoi që është banorin një komune tjetër. Regjistruesit e Agjencisë së Statistikave e informuan që ai dhe rreth 3000 banorë të tjerë jetojnë në zonën kadastrale Uglar, e cila sipas ligjit për kufit administrativ të komunave i takon Graçanicës. Faktikisht ne jemi të regjistruar si banorë të komunës së Graçanicës. Kjo sipas një ndarje, domethënë zonale që është bënë ndërmjet komunave dhe është për çudi për shkak se ne deri në këto momente nuk e kemi ditë se jemi banor të asaj komune. Më të kuptuar situatën, banorët ndërmorën një hap. Dilema se cilës komuni takojnë kanë edhe qytetarë të tjerë, por nuk pranuan të flasin para kamerës. Sidoqoftë, ata nënshkruan një peticion ku bëjnë kërkesë që kjo çështje të zgjidhet. Peticionin e dorëzuan në komunën e Fushë-Kosovës. Neve na shqetëson sepse ne gjitha kontributet e japim për komunën e Fushë-Kosovës, gjitha shërbimet besa i morëm nga komuna e Fushë-Kosovës dhe asgjë nuk morëm nga komuna Graçanicës. Sër zonë kontestuar e thotë nën kryetari Fushë-Kosovës teksa njoftoi për disa takime që janë mbajtur në mënyrë që pronësia mbi këtë zonë të qartësohet. Të gjitha shërbimet tjera administrative i marrin komunën e Fushë-Kosovës, prona aty në shtëgjistëm komunën e Fushë-Kosovës, fletat katastrale në komunën e Fushë-Kosovës. Me gjithat me regjistrimin e sistemit adresa në vitin 2021, ka kaluar të komunën e Graçanicës dhe agjencioni mandej ka zbatu kalendarë sistemin e adresave. Agjencia Statistikave e Kosovës nuk dha sqarim e shtes, me gjithat njoftoj se regjistrimi i mblodhi të dhenat nga deklarimet e qytetarve. ATV të ndoj të marë qëndrim edhe nga komuna e Graçanicës, por zyrtarët komunali refuzuan të deklarohen. Teksa si pas regjistrimit të vitit 2024, Fushë-Kosova ka 64.078 banor, Graçanica numëron 19.371 banor.